Jemi live në ekranin e Euronews Albania. Çfarë do të ndodhë në këto momente, pasi për dallim nga erdhën bashkë ku kordoni metalik është, po themi, është çarmër kollaj dhe ju keni pasur mundësi që të konfrontoheni sot, cili është skenari nëse do arrit çat me kordonin metalik? Nuk ka, më falni, nuk ka një skenar të përgatitur, ka vetëm një strategji. Çmontimi i çdo muaj korrupsioni, çmontimi i çdo blinde korrupsioni. Këto nuk janë blinda metalike, këto janë blindat për të mbrojtur korrupsionin e rion Velis në bashkinë e Tiranës. E kam thënë dhe herën e kaluar e përsëris prapë. Nuk ka blind që nuk çpon zemërimi popullor. Dhe durimi të popullit po i vjen fundi, për sa kohë ne kemi një drejtësi me regji, kemi edhe një polici partie e cila është rreshtuar sot para popullit, duke elmuar popullin, duke dhunuar popullin, vetëm për të mbrojtur korrupsionin e një mostre politike dhe njerëzore si Ranvelie. Sa do vazhdoj kjo situatë? Kjo është për protesta e 7, që sot, duke sigur përsërisi njëra tjetër? Sot nuk është protesta e 7, sot janë të 7-at e Ranvelis. Protestat nuk do të ndalen deri ditën që të ketë drejtësi për këtë krye bashkiak, i cili e ka kthyer këtë institucion në simbolin e korrupsionit dhe pandëshkuesmërisë në vend. Do të çmontohet bunkeri në bashkinë e Tiranës dhe për këtë jemi të sigurt. Do kërkoni që ketë protesta ndoshta dhe më masive? Protestat nuk dalen, unë thash, opozita nuk është numër. Ne sot kishim një protestë Ylli Bodinakun, legjendën e demokracisë, i cili vetëm me një skot shëmbi murin shqiptar të Berlinit. Këtu janë me mira qytetarë, janë si do rrisni numrin e protestuesve pyet Ardit. Korrupsioni në bashkinë e Tiranës. Po, ka ndonjë, po themi, strategji për të arritur të numër të qytetarëve që dalin në këto protesta, për ta bërë, po themi, edhe më masive? Protesta ka mbështetjen e gjithë qytetarëve të ndershëm të Tiranës, të cilët ju i shihni këtu dhe të cilët janë të vendosur me qendresën e tyre në këtë miksion historik, sepse kjo nuk është një protestë politike. Kjo është një protestë qytetare në mbrojtje të dinjitetit njerëzor, është një protestë qytetare kundër vjedhjes dhe abuzimit me taksat e bashkisë së Tiranës, është një protestë qytetare e cila nuk do të ndalet deri ditën kur të ketë drejtësi. A do të ketë një kulm? Faleminderit. Okej, okay, okej, okay, so kuptova deri ditën që do të ketë drejtësi. Po, më shpjegoj çfarë ndodhi? Po, sepse gjatë momentit që ishin duke zhvilluar intervistën me zotin Blushi, siç duket protestuesit e kanë arritur qëllimin e tyre për të çarë kordonin metalik dhe tashmë do të tentojnë që ta zhvendosin atë të gjithin, siç është vendosur si perimetër për rreth godinës së bashkisë së Tiranës, që më pas të krijohet mundësia për këshilltarët bashkiak që të kërkojnë për të futur në brëndësit godinës, edhe pse duhet të theksuar që në të gjitha tentativat e mbarshme, në të gjashta protestat që janë zhvilluar, edhe pse janë hequr kordonët metalik dhe rreth dhe masat e policisë, këshilltarët bashkiak nuk kanë mundur dot që të futen në ambientet e brëndshme të godinës së bashkisë së Tiranës, pasi edhe masat e policisë së shtetit dhe numri forcave të rendit ka qenë në masë të shtuar, duke e pamundësuar këtë qëllim të protestuesve, të cilët siç shihet edhe në këto pamje që sjellin drejt për drejt mendimin e operatorit Rasmel Daja, vjojnë të tentojnë dhe të provojnë për ta, po themi, çmontuar totalisht rrethim metalik që përkundër 6 protestave të mbarshme sot duket se është më i fortifikuar dhe më vështirë për të çmontuar nga protestuesit dhe nga qytetarët që janë sot në sheshin futboll bashkisë së Tiranës. Mirë, ne do lidhemi përsëri së bashku Ardit.